si është e përcaktuar me protokoll që vije deri tek vendimi për të ndryshu vendbanimin një zyrtar i cili merr një opozitë të caktuar në institucione. A është e paraparë që këtë ta bëj para se të caktohet në atë detyrë apo të ndroj vendbanimin pasi që ta marrë detyrën? Kjo nuk është e përcaktuar me listë sa akt se kur duhet të merë vendimi për ndryshimin e vendbanimit. Pasi kryeministri është zyrtari i lartë i shtetit, në hierarkinë e shtetit është numri 3 i shtetit, dhe në këtë forum ai ka të drejtë të banojë në një hapësirë që është e nevojshme për të. Dhe në këtë rast lëvizja nga shtëpia vjen në shtëpinë e re nuk përbën ndonjë nuk ka as shkelje dhe nuk ka lidhje me shkeljet as me ligjin. Për arsye se kryeministit nuk i ofrohet në bazë të ligjit të protokollëve ceremoniale të shtetit dhe atyre privilegjeve që ka kryeministri nuk i ofrohet ndonjë mbështetje sa i përket strehimit. Ai në këtë rast e ka të vetëm në mbështetje janë ato që e siguria ti dhe çështjet e tjera që i mbulon protokolli, protokolli i kryeministrit dhe protokolli i shtetit. Këto janë që i ofron kryeministit. Për faktin se në Republikën e Kosovës mungojnë dhe institucionet e tjera ndihmëse në këtë rast për kryeministin, presidentin dhe kryetarin e kuvendit sa i përket hapësirave të tyre të cilat i shfrytëzojnë ose i përdorin gjatë kohës që janë në pushtet, duke përfshirë këto rezidentat qeveritare apo dhe shtëpitë e pritjeve, apo ambientet të cilat një prej zyrtarëve të lartë të shtetit mund të shfrytëzojë për interesat gjatë kohës janë në pushtet ose në krye të atyre institucioneve. Pra, në këtë rast në bazë të ligjit, shteti nuk ka asnjë obligacion sa i përket zgjidhjes së vendbanimit të tij. Pra, por mënyra e largimit të tij nga një hapësirë si që kanë komentuar zyrtarët e kësaj partije ose vetë kryeministri, për një hapësirë më të madhe është nuk përbën asë shkelje, po nuk është edhe një qështë që duhet të merën institucionet për faktin se kryeministri... Po, a mund të këtë ndru vendbanim shkaku i siguris që mund t'ja këtë të ato janë elementet e tjera të cilat janë përfshirë në agendën e siguris. Siguria e ka të qartë, e bani një loj, një profil të qartë për ku mund të jetoj kryeministri dhe në format e saj. Pra, ministri në këtë rast duhet përmendur edhe kryeministrit e tjerë, për shembull nuk ka ndryshuar shumë vendqendrime. Përmendën kryeministrin para këtij zotin Hoti, ai ka jetuar në banesën e tij në Ulpian dhe në atë të cilën e ka pasur dhe ka përfunduar mandatin. Por edhe kryeministrit e tjerë nuk ka ndryshuar qendrimin për faktin se kanë jetuar në banesat e tyre. Pasi ligji nuk jep këtë privilegj. E shtetet kryesore, do përmend edhe një fakt tjetër për shikuesit tuaj, se shtetet kryesore në rajon e kanë të përcaktuar me ligj dhe me formë edhe ku mund të jetojnë zyrtarët e shtetit. Në këtë rast, shumicën e tyre e kanë me ligj e përdojnë presidenti i Republikës, e cili ka të drejtë të ketë rezidencë dhe zyra edhe të ketë rezidencë pritje. Pra, familja ti gjatë gjithë kohës jeton në rezidencën presidenciale. Kurse kryeministri jo, kryeministri i shfrytëzon këto banesa ose këto hapësira, por gjatë kohës dhe i përdor për delegacionit nivellit lartë, për takime dhe për dreka dhe për darka. Por në asnjë moment nuk e ka përcaktuar me ligj kryeministri që të jetojë në një rezidencë qeveritare për faktin se mungon kjo deri tani. Edhe se mungon me ligj, po mungon edhe si institucione, se s'janë, mungon.